gjatë verës, po. Ku ju bët aktivitet larg syve të medias, keni pasur edhe momente tuaja të reflektimit, apo jo? Tek vetja çfar pat? Dhe më thonë, a mendoni që mund ta kishit bërë diçka më mirë? E them këtë sepse me krenari ju shprehet që bëhet primaret në Partinë Demokratike. Si rallë, si asnjë herë, kandidatët për bashkinë u caktuan shumë muaj për para zgjedhjeve, pavarësisht se erdha. A nuk kishte mjaftueshme kjo kohë për të shfrytzuar, për të ndërtuar një fushat? Do duhet të ishte bërë, shiko, Merit, unë si të kisha një vit, si të kisha dy vit e kohë, si të kisha 6 muaj kohë, e fondave që keni pasur. Por... Si të kisha 6 muaj kohë, si të kisha një vit, si të kisha 2 vite, unë përbalesha me gazetarë që më pyesnin për një situatë që nuk kisha as pak të bënte me zjedhje lokale. Po sepse keni pasur edhe pozicionin... Patjetër, kam qenë dhe në parti, patjetër, kam drejtuar komision kuvendit të themelimit, patjetër, unë nuk e mohoj dhe jam krenar madje. Është një nga momentet më kulminante të karrierës time. Ajo e vlez. Por e kuptoj që dhe unë kam kërkuar këtë vetja, patjetër. Mbase mund të kisha punuar edhe më shumë. Edhe pse mendoj që kam dhënë gjithçka nga vetja ime, kam sakrifikuar gjithçka kisha, edhe mandatin e deputetit, pra kam hyrë në një betejë i vetdijshëm që isha i disfavorizuar, i vetdijshëm që kisha një monster politike dhe ekonomike përballë, që i vetdijshëm që shitblerja e votës do njite kufi të panjohur më parë, i vetdijshëm që kisha dhe aparatin qeveritar tërësisht kundër, i vendishëm që kisha një makineri propagande dhe balte për balë nga mëgjesin në dark, por kam dhënë shëmbullin tim duke bërë për balin time. Pa tjetër që ka patur mundësi për të bërë edhe më shumë, duke nisur nga Belin Këlliçi dhe duke vazhduar deri ke aktivisti më i fundit që është përfshirë në fushatën elektorale të 14 majit. A patët mbështetjen që kishit pritur, qoftë edhe nga tuajt, nga rrethi juaj? Shiko, kanë dhënë maksimumin brenda kapacitetit tyre, që të gjithë ata që kanë kontribuar në fushatën elektorale të 14 majit. Kam menduar që një pjesë e mirë edhe e demokratëve që mund të kenë qenë të hatërmbetur, qoftë me leadershipin aktual të Partisë Demokratike, qoftë me mënyrën se si kanë vajtur gjërat në këto dy vite, mbase mund të kishin dhënë më shumë kontribut, kanë vendosur të rinë në një farë mënyrë më tërhequr. Po nuk besoj se ka patur qytetarë që kanë qenë me vullnet plot kundër kryetarit aktual të bashkisë, dhe që kanë qenë demokratë që nuk kanë mbështetur ofertën time dhe platformën time. Ka patur tjerë pasaj që kanë gjetur veten ke oferta tjera, që një pjesë e tyre nuk kanë qenë opozitare, kanë qenë satelit të kandidatit Veliaj, nuk kanë qenë opozitarë, kanë qenë satelit ti për të hequr vota nga opozita, por me gjitha të unë mendoj që të gjithë kanë dhënë maksimumin e tyre në kapacitetin që ata kanë dhe që ofrojnë.